Eu sau Osmane, Luana Vjolca, Adelina Ismaili, apo Tajna. Çfarë kanë të përbashkët të gjithë këta emra të mëdhenj? Ata rrezatojnë besim, dëmshuri, karizmë dhe fuqi. A e kanë ata Chelsea? Gruaja perfekte. Është një frymë e mësuar. Jo vetëm një prirje me të cilën keni lindur. Emri im është Mimoza Thaçi. Jam mentore, inspirimi dhe fuqizim. Pavarësisht se u diplomova me këtë titull në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në pjesën më të madhe jetësime, edhe unë kam patur sfida me vetbesimin. Me gruan perfekte, që gjithmonë... Fuqia e besimit të vërtet, vjen nga një themeli fort i qenjës suaj, autentike, dhe besime personale. Në programin Gruaja Perfekte bëj ju mbretreshe e cila je. Do të zbuloni hapat praktik për të zhvilluar vetbesim të plot. Pavarësisht nëse jeni njeri i mbyllur ose shumë i hapur. Nëse flisni shumë ose nuk flisni as pak. Kjo nuk do të thotë se keni besim edhe nëse flisni shumë para të tjerëve. Sepse ka diçka aty e cila nuk është e dashur për të tjerë. Dhe ne do të kalojmë në një filozofi unike, mentalitet dhe ushtrime praktike, që mund të filloni të aplikoni me njëherë. Ju do të zhvilloni udhërkyesin tuaj, unik të vetbesimit. Deri në fund të trajnimit, do të jeni më të sigurta dhe më të fuqishme, duke ndërtuar një sistem të qëndrueshëm të vetbesimit. Si tingëllon kjo për ju, jam e emocionuar. Të bashkoheni me masterclassin tim, Gruaja Perfekte, dhe bëju mbretreshe e cila je, që të zotroni mendjen tuaj krijuese. Regjistrohu tani dhe fillo udhëtimin tënd drejt një jete me më shumë besim dhe siguri në vetë. Unë jam Mimoza Thaçi dhe me ZiPress të punojmë së bashku për të ndërtuar vetbesimin tuaj të fortë dhe të qëndrueshëm. Regjistrohuni sot dhe filloni të jetoni jetën e një mbretreshe që meriton.